Silva, në këtë duel me Roganovic u mbetë Novi Zarubica. Ka mundësi nga Dejan Zarubica. Shënon Laçi në minutën e 34. Gjen golin e parë, kushton diferencën, rihap sfidën Zarubica. Deliu. Këto për në zonë, Zarubica, kontrolë, këtë të shënon, Dejan Zarubica, 2-2, minuta 38, çfarë goli, kontrolë i mrekullues, o pas, kreza me njërshme, për të qonë në rritën e Bojan Zogovic. Deliu. Për para, kërkohet Zarubica, brenda zonës, lëvizje bukur Zarubica, e kapsirë Zarubica, e qonë në rjetër jam deshin, Dejan Zarubica, më nga 6-19. Në qëndër, e merë dhe, guido asis për Zarubica, për balë portierit, kjo gjuajt e guido. Janë dy golat. Klinti Qato ndarjet nga pinë gana Beposhit, për dhe umbet së rishtopin. Klinti Qato e ka këthyrë pas kë goditje, shko në rjetë së risha i Dejan Zarubica. Në minutën e 95, para zonë 2-2 ndeshjen.
Deliu, topin e thellë si Zarubica, lëviz mirë, Zarubica, provon përgjedur apsir, Deliu më pas këtu. Made it.